Me të paktën, 200 lekë të reja ka shtrëngtuar paketat e bisedave kompanie e telefonisë celulare Vodafone. Abonentët thonë se të paktën prej 2 javësh, po ndeshin me tarifat të rritura për numrat me parapagim. Në krahasim me Italinë janë më të shtrëngta. Sa janë italianë më lirë? Po, unë pagoj 7 euro për 100 giga. Po këtu, sa merë? Per 25, 2000 lekë më duket. Unë të time e kam 1500 lekë. Në muaj, po prapë e shtrendin duke. Dhe mama i me s'ka fuqi, se aq pension ka, duhet i edhe shmuaj për muaj në 3.000 lek të vjetra. S'ka ta ka, se aq pension merë. Kam paguar kontratën, më thotë se s'ke paguar ma, kur një paguar regullisht gjitha mojtë. Kam kontratën me 170 lek, me 1.000 lek. Se nga i bëjnë shtesat, si e bëjnë shtesat. Pra sa lek i një paguar më shumë? Sa i bëjnë, nga 170, kam paguar 203 lek të vjetra. Më shumë? Më shumë, po kjo nuk është se u bësot. Këto anomalia në gjithmonë. Po këto ngrejnë muaj për muaj, asë një si pakojnë, neve edhe fajnë shtionit se ne jemi pakujdesshëm. I kërkojnë një qarim zonjës sepse... Po i kërkojnë dhe bjenë standarta, e që ka bërë këto është, anomali ka ikë nga puna. Gjithmonë ikë nga puna. Po për zotin janë i që kështajnë. Edhe vetë operatorët në pikat e Vodafone pranojnë rritjen e çmimit të paketave, duke argumentuar se me shtrëngtimin janë shtuar edhe njësitë e komunikimit dhe internetit. Oferta nga 10.000 lekë kishte shkuar 12, nga 13, 15. E ka me kontrat apo e ka kështu? Jo, kështu, kështu, po. Ka ndryshuar ofertat. Kan top të reja. Ka dy. Do të thonë nga 10. Do të thonë 13 që ka qenë me 8 giga, tani është një ofertë tjetër me 15 20 giga. Këto janë të reja, domethënë. Kuptoj. Ka ndryshuar, nuk janë ato që kanë qenë. Janë ndryshuar të gjithë ofertat. Kanë ndalë ofertat të reja dhe kanë hipur ofertat e vjetra. Tash 10.000 lekë 300 minuta 1 giga, 15.000 lekë 2000 minuta 10 giga, 20.000 lekë 3000 minuta 30 giga. Operatorët e pikave të kësaj kompanie tregojnë se ofertat për numrat me parapagim do të jenë të vlefshme edhe për pak kohë dhe se këto paketa do zëvendësohen vetëm ofertat me kontratë. Ka ndryshuar çmimet. Kur ka ndryshuar? Me kontratë që kemi për para. Jo më shumë para pagesë. Se këto tani planet që janë në para pagesë do të hiqen fare dhe shumë pak kohë do jenë. Do i bëjnë gjithë numrat me kontratë. A me kontratë? Po. Edhe tani aktualisht kanë vetëm 3 paketa. Nga ata që sa ishin kanë vetëm 3. Sigur do mos mjaftonte kjo? Ditën e djeshme, një pjesë e përdoruesve të Vodafone kanë patur probleme me komunikimin, pasi nuk kanë arritur të kryejnë telefonata për shkak të mungesës së valve.